Ja që qësë të nëruar, këtu transmitohet loja FC Iliria me FC Bellahin nga Siri Blu, por ju do të komentojnë lojen Fekret Shahinin. Është një loj tepër e mirë, të di ekipa që më përgatit tepër mirë, por më shumë i vynë FC Iliria, se kjo është një loj jashtëzakonisht e rëndësishme për FC Ilirin, se këtë në varet për këtë loja do të hipe në ligën e ditë interregionale apo do të mbetet në ligë dytë si që jemi drejt tani. Përbesojmë që edhe shpresojmë që do të fitojnë edhe këtë ndeshje, se gjithë komplet sezonin e kanë udhëheqë tabelën tepër mirë edhe besoj që e kanë merituar edhe këtë fitore. Në të njëjtën kohë është u luajtur edhe loja e Ritholcit kundra Fulembahut, si edhe Fulembahin që e kena pas kundërshtar edhe për kupën e Sallatunit, që arritëm ta mposhtim kundërshtarin me penaltia. Kështu që kush fiton pe këtyn e dyjave, nëse fiton FC Fulembahi kundra Ritholcit, do të thotë se FC Fulembahi hip në ligën e dytë interregionale, por nëse fiton FC Iliria sot kundra FC Bellahit, atëherë është Iliria shpallet kampione për në ligën e dytë interregionale. Edhe si shifet, kam përgatit trenerat shumë mirë, lojtarët, edhe lojtarët janë fizikisht shumë mirë të përgatitit për këtë lojë dhe e dinë do me thonë se për të shka buhet fjallë këto. Normal se qijet edhe fillimi i lojës, lojtarët e FC Ilirisë nuk duen edhe me riziku shumë, sepse si që cjeka edhe me herët, këtu me të vërtet në varet krejt këtë për kësaj lojë, nëse fitojnë hipin në ligën e ditin të regionale. Dhe jenë shumë aktiv për momentin që masi që një kundërsur një FC Ilirisë nga Massimo, është një gjallësh shumë i ri, 18 vjeçar, po është me të vërtetë me provuar të epa të mëdha. Ose në ekipën e FC Fulembahit, edhe këtu është një shqiptar që ka lunë, Albani, kapiteni i ekipës. Upside është kë gol. Shpesh,
Nazim Elezi, e ka topin për momentin, është një talent gjithë zakonisht i mirë. Gati 1-0 për neve, me gjithse për momentet më duket i kena marrë lajme që në lojën tjetër njëjtën kohë është udhëheq FC Fulenbachi 1-0 kundra Ritholzit. Kjo do të thotë që Iliria duhet pa tjetër fitore. Ato dhe për tash në Selmanin është shumë mirë pregatitë dhe kjo lojtar. Kapitenin mos të harrojmë Albania Hiun që bën tepër shumë për këtë ekip. Edhe si që jetë fillimin e lojës me të vërtet e kanë dorë, janë të dominu klubi FC Ilirijës. Janë tepër të mirë të organizum. Ja, që 1-0 nga Mergim Sadriu. Si që cek edhe me herët e murën lojmin që FC Fulenbachi është u dhe heq 1-0 kundra Ritholzit. Kështu që për Ilirinë tonë të gjithë qysh me reagu në këtë rezultat. Edhe Mergim Sadriu është i ndim për kësi raste. Është një lojtar tepër i mirë me provoj tepër të madhe që ka lujtë nga për liga shumë të mloja. Edhe shpesh herë mund thomë se me të vërtet shpesh herë nga kanë zirë prej këtine situata tila. Në të një rezultati 1-0 për Ilirien kundra FC Bellahit. Edhe isha do të amojnë që këtë tempo se si që thash prej fillimit janë të e dominu lojen, e kanë këtë situatën kontrol. Nuk rizikojnë shumë edhe sikur këtë shansë me thonë ma mirë. Ska kush kam për momentin, por edhe FC Bellahi është një ekip të e përendime, janë me të vërtet ekip i mirë. Me një trener jashtë me provoj shumë të madhe. Egzoni e ka topin, Egzon Mustafi është një lojtar që shkollën e futbolit e ka të krymi në Gecenit që rrit. Nëse shiet tifozëria janë krejt duke ardhë, me gjithse kohan jo e përshtatshme bashkë për këtë loj, ka qenë shumë kohë e keqe. Për këtë loj është koha jo e përshtatshme bashkë si shduhet, si me dhëtet është koha shumë e keqe. Por shqyqyust, shqiptarët e kantonit së lëtunit nuk ju ljem për shtypje.
kjo kohë dojnë gjithë shishme për kra ekipin tonë që nga bënë me dëvërtet e për krenar FC Ilirin, edhe shumë mirë e kam përgatit edhe flamurin ku që zi për mi motivu lojtarët hala më shumë. Është me dëvërtet një klub që ka shiqus te për shumë, për faleminderohemi krejt lojtarëve, stafit, trenerëve që i kanë dy trenerat mrekullueshëm si Përparim Recepin dhe Jashar Ajdinin, që kanë mri këtë sukses shumë të madhë me këtë ekip para një kohë shkurt, e fitun edhe kupën e Sëllotunit që i hala deri tani në Zvicër. Nuk ka ndodhur një klub shqiptar është me fitu kupën e kantonit. Edhe një shansë nga Nazimi. Dhe ja shportës, por normal Nazimi Lezi është për kësi punë me dëvërtet tepër i provume dhe ka provoj tepër të madhe. Por ja këtë ndodhe në futbol që e hupi këtë shansë, por nuk është shalla ki djela është apet dhe ta qonë kryti në artë dhe dhe ta provon për zdyt. Ja ku shkon me Ademiri për me motivu apet. Është me dëvërtet një ekip jashtëzakonisht tepër e disiplinume dhe është si cili për si cilin mundohet me bo mas mjetit e shoku në motivon tepër shumë. Se si cili mundet me bërë gabime, sporti është qashtu. Për kom besime dhe që do të arime dhe këtë suksese. Këto vitet e fundit, me dëvërtet FC Iliria është i befasu krejt shqiptarët e kanton Sëllotunit, mund me thëmë, dhe shqiptarët e Zvicrës me sukseset tyre që ka janë të arit. Për Masimën është shumë lojtari mirë, është i ri dhe apet Nazim Elezi e përvonë në një shutë për Hey, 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 hey
Njëmenja një kundër sulmi FC Bellahut, një qënu si Mario Bërçina, një qënu edhe njëmenja kjo ja Albania Huk, ju motivojnë lojtarët mos mu dorzu, se si që si ka dhe me herët kjo është, nuk është edhe ekip e let, kundërshtari i let do me dhonë FC Bellahut, është një kundërshtar të e për i mirë. Për FC Liria, ma merë menja si lojtarë, si trenirët, kam provoj shumë të madhe që do të reagojnë edhe mas këti rezultati. Se tani mos i dim edhe rezultatin atje në Ritholc, FC Fulin Bahu është e fitu lojen për momentin sa kina informata 3-0. Duhet gjithësysh me reagu, por jo dhe me riziku të e për shumë që me ndodhë në i humbje i shala kur qysh ja. Po më mërë mendja ta si që thash që kanë provojt ma dhe lejtarët, jënë me të vërtet me një klasë shumë të lartë edhe e meritojnë gjithësysh fitorin e satshme për me hip në ligën e ditë interregionale. Sëllë mjeftë se Bellahut, por dashnim edhe masi më shkon dashnim Selmanit për më ndimu për këtë akcion. Si të mësë Anton thot që më bjën tepër në sy është me të vërtet shumë i angazhume dhe shumë është të punu mirë për mas të e majtë mbrojtje me kortin. Qënë tepër shumë sot është me të vërtet shumë të angazhu në gjdo top mundohet me këthyjt e mas, me është të luftu tepër shumë për ekipin. Dhe të një është me gjithse krejt lojtarët janë po
nuk dojnë edhe shumë me riziku se një humbje do të kishte qenë katastrofale, por atë gjë më merr mendja edhe më shumë që trenerët i kanë përgatitur lojtarët më mirë, më sigurt, po fitore se mos me riziku më shumë. Që Massimo është duke vrapu, është një lojtar shumë i shpejt. Faul i FC Bellahit kundra Massimot. Ja, kartoni së rrit, në gjëse është i meritum, sepse si qunis do kishtë ndodhë një shansë te për e vështirë për FC Bellahun. Zë Mustafi do të aprovoj normal kjo i shutën edhe ka pas shumë suksese në gjujtje dhe lira. Inshallah dhe në gëzon edhe me këtë shutë. Të për bukur jam të lutë FC Iliria, përveç atij gabimi që ndodhi golli 1-1, kundrysh janë shumë të mirë të udhëheq lojën, e lojnë topin me hec, me vërtet janë të bënë një lojsh të për të mirë, për thash pëse është situata ashtu nuk guxojnë edhe me riziku u shumë, dhe si thash me herët humbje nuk guxon kur qysh, kru që Albania Hiu apet, si që shihet luet shumë në krahin e Massimo. Oshtë, si që cek e mërë, është një lojtari ri, 18 vjeqari, shpejt, me kvalitet të e për të mirë. Thank you.
Jedan i kundër Sorni, Massimos, tjetër luftarak. Lënë të obim të Albania Hiu, ajë që dërgën të Mergim Sadriu në kërëhon tjetër. Se qëhet portieri ka qeni përgaditun për këtë pasim. Dere tani me tregu, me ju tregu drejt shiqusë në ruar se me të vërtet janë të bo një loj të për të mire fëci Liria, edhe nuk rezikojnë shumë, lojnë shumë thjesht. Ja, një shuti mirë nga Mërgim Sadriu që është i ndim, i njofshëm për këta situata. Edhe për shuta është një lojtar të e prej mirë, ka lujt në ligat në alta, si se që e kam herë si edhe në ligën e partë e FC Grenhenit. Edhe një shansë tjetër për me atë Demirin, po nuk më rini topi dhe rikta. Masimo që është tepër i shpejt. Nuk mërimi pasimi. Ma dhe mire provoj, po është për momentin dhere tani lojnë është të bojë FC Liria vetëm një gabimi vogël shka isholla nuk do t'i kushtoje dishka
të keqe, sepse lojnë janë të e bojë cëliria, vetëm një shansë dhe tani e ka pasë, sepse Bellahu që ma te për dhe tani. Vajtër, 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 e! Ja, petë me zinë e ka topin. Ja, faun, faun. Pra edhe një shansë tjetër për Ekzon Mustafin të aprovoj talentin e ti. Së si shtash me herët e ka shpesh herë në të gjutjet e lira e ka tregu vetën që është një lojtar me provoj te për të madhe që ka lujt në për vendet ndryshme. Që dhe du tjetë shut i gzimit. Shurpo knap, knap nuk, e, nuk ishte golli i dëshiruar nga Ekzon Mustafa. Se fulim bahi. Kartan për kapitenin ton, Kaloni Saret, në gjithë unë për vetën e kuptoj pse. O, Sulemani, jave qëtësoj, hej. Qëtësoj, qëtësoj, ha? Hej, o, 18. Qëtësoj, tash. Ruik, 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 mirës. Bravo,
Kutë datë, më kutë për letë. Ja, në shumë shte për e mirë, për mansima. Ake stok shëllë për mani! Në si shëfi dhe dhe loja dhe shijet dhe më tani, me të vërtet, janë të bo një loj të e për të mirë. Nësë dashnim dhe dhe një shansë nga me atë dhe miri. E lumë për nuk më rinë pasi për fatë kezhët e lojtari tjetër, Mergim Sadriu. Për jënë të bu një lojtë e për të mirë. Si që shihet, kanë kalu edhe pak do krihet pjesa e parë. Vetëm një gabim dvogë që boni i liri janë në mbrojtës. E kushtoj një gol veç për ndryshe lojnë janë këtu e udheqë. Edhe ma merë mendja që do kjenë edhe sukses më në fund. Se gati gjdo asë një minut ka një shansë të FC Lirisë se janë tu bo më tepër për lojen. Edhe tani mos si gjdijet edhe rezultati në anën tjetëra që kundra Fulimbahit edhe Ritholcit. E din edhe këta djemë se duhet gjithë që ishme marrë dishka. Se do kështë qenë edhe me të vërtet një hap shumë të masë kurse kur komplet sezonën e udhëheqin tabelën dhe më në fund për një loj nuk do të mjaftonte, por unë e kom te për besim këta djem që do arrisin që ka jap edhe një her një akcion i Massimot që është te për i shpej që lejtori FC Bellahit ka vështërsinat më loja për me ndalu këtë lejtori me këtë shpejtësine vetë. Është për FC Lirinë një loj historike, si që cek edhe në fillim të lojës para disa javësh e fitun kupën e Sëllotunit, që halo asë një ekip shqiptare nuk e kam fitu dheri sot. Edhe këtë në gjitjen nëse arinë sot suksesin me unë gjitë në ligën e dytë interregionale, edhe kjo dhe kështë qenë një hap historik për klubin e FC Lirisë që me të vërtet shumë vite janë të punu për këtë punë. Edhe tjetra është se për një vit me mund me i marë di kupa për këtë klub, kjo ka shumë një do me thonjë një te për të madhe. Thank you.
Si qështë në rruarje na minutat e fundit të pjesës e parë, edhe me të vërtet jam shumë kurios të di çfarë do marrin në pjesën e ditë lojtarët e FC Ilirisë, çfarë taktike do pregatisin trenerët për parimi dhe jashari për pjesën e ditë, se rezultati më dihet atje. Luajnë tjetër kundrarit Holcit edhe Fulenbahut. Kështu që gjithçish duhet fitore këtu, për ndryshe shkon FC Fulenbahu në ditën ligë interregionale. Bash, si thash, jam kurios ta di çfarë do marrin, çfarë do provojnë, se gjithçish ku duhet një fitore. Edhe me këshirë hollë e hollë, me të vërtetë e kanë meritu tepër, shumë më shumë e ka meritu klubi FC Ilirisë e FC Fulenbahu, se kanë bërë më shumë për këtë sezon. Masi me të regona betë klasën e ti që nuk i len hapsirë kundërshtarit për me hek topin në zonën e edhe një pasim i Albania Hiut, kapitenit e FC Ilirisë. Të po një lojtë për të mirë gjithë lojtarët, si thashë më herët që edhe Anton Thaçi shumë luftarak i madh. Burim Aliu edhe Burimi bën një lojtë për të mirë, mund të thëmë me të vërtet komplet ekipa, drejtashëm përveç ati farë gabimi që ndodhin fillim të lojës, jenë të bu një lojë shkëlqyshme dhe inshallah më në fund me sukses, se e kanë meritu gjithqysh. Dhe një pasim e gjithse edhe koha shumë e keqe, shumë shi, për gjithë qysh duhet edhe këtu me gjithë një zgjedhje për me pas sukses. Sa e parë, me rezultatin 1-1 kundra FC Ilirisë edhe FC Bellahit. Do ta shohim në pjesën e ditë çka na pret
chiamo. Ja filloj edhe pjesa e dytë. Si shifet, ja kam fillu me njëjtë informacion si në pjesën e parë. Nuk ka ndryshime nga ana e FC Ilirisë. Ta provojnë me njëtin lojtarë edhe njëherë. Edhe një shansë e FC Billahut, por nuk arrinë. Mustafi shumë prapa kthehet për me marrë topin, për me organizu lojën me të vërtet një lojtari shkëlqim. Në shoti FC Bellahut, por Obreht portieri jon ishte në pozicionin e dur. Në shqit komplet luja prej nga fillimi që lojtarët tonë të FC Ilirijës nuk dojnë me riziku shumë, bëjnë hapa më të sigurta se ke luftu një vit për këtë luja dhe nuk bën me riziku se rezultati nuk kështë edhe shumë i keq, faktikisht kanë kohë bolë ditën pjesë edhe me realizu një apo di gola tjerë për me siguru, për nuk do kështë qenë zgjedhe me riziku te për me pasu, me marrë dhe një gol, atëherë do kështë qenë një situatë katastrofale, por ma mërë mendja që janë lejtar te për provun që nuk do ta rizikojnë këtë pozicion shka e kanë. Hey, you're coming with me.
Ještě v nelevet. Ten Janisi je na 52 minut. Janisi FC Liria Mašom Mereziku se je minuta dhe fundit do me dhonë që duhet gjithë qysh me reagu edhe me marrë një rezultat më të mirë. Edhe shihet edhe tifozeria ja kanë fillu në atë anën tjetër një parkra lojtarët me ju dhonë motivim më të madh me tu pona atje tu piskat Iliria gjithë qyshe dojnë fitoren edhe ata, se për momentin FC Fulembohu është që 5-1 rezultat, kështu që FC Fulembohu kualifikohet në ligën e ditë interregjionale nëse jetë ki rezultat kështu. Për trenerët tonë besoj që do të marrin masa edhe në ndrim me reagu për me marrë një rezultat pak më të mirë se sa është tani. Kjo nuk duhet edhe të harohet se nëse marrim loj me lujt me shku për rezultat me marrë pak më të mirë, mund t'i jepen edhe shansa FC Bellahit për nëj kundërsull që nuk do të kështë qenë mirë për FC Lirien. Masimo ka orderi në brojtës faktikisht me marrë topin për me marrë ekipën me vetet e para dhe edhe një pasim për me atë Demirin që nuk më rinë dot të ajë top. Thank you.
Injekcion nga mergen sa driu, te pri shpejt me topin. Por në momentin e fundit për tjeri Bilohet reagon edhe e zan topin. Nga dhe tifozëria të piskate që i liria një motivu lejtarët me vazhdu si janë të lujtë dhe tani me dhe vërtet janë të bu halon më shumë se në pjesën e parë. Nga dhe një karton një sërit për Anton Thaçin. Me Massimo që është tepër i shpejt. Në faul. Komplet luën shihet se midë vërtet Massimo nuk mund të ndalin. Pa faula me shpejtësinë e tina. Tani është më situata që FC Liria duhet me riziku më shumë për me marrë një rezultat pak më të mirë, por edhe FC Bellahu është të riziku me vërtet me faula. Egzem Mustafi apet që është të bote për shumë për këtë loj. Shiet edhe atmosfera si nga shiqusit, si nga lojtarët që është me të vërtet shumë serioze, si që tham edhe me herët që komplet sezonën kanë luftu për këtë loj, për me unë gjitë në ligën e ditin të regionale. Edhe shihet situata tash, dhe me dhonë edhe këta pjesën e dytë ende që FC Liria e donë gjithçysh këtë fitore. Edhe është të bo ma shumë për këtë fitore dhe më në fund ishalla do të kenë suksese. Si për shafatje do të ketë një ndrim nga ona FC Lirijës. Ja, që qësit të biskat FC Iliria. Shumë të vetet një klub që ka te për shumë shqyqus, për edhe këtë djemë bojnë te për shumë për shqyqusit. Në vetet ju afrojnë shumë një dashurit madhe. Simon për jashtë pozicionit të obi. Ja,
Jetzt kommen wir es haben sie mit. Korapio nur sei hin in der Fuß per mehr demieren. Edhe Korapio është në lejtarë, ja zakonisht i mirë, ja dhe një shansë nga Massimo. Por nuk ka asgjë, thot referi. Korapio Nuzë është një lejtarë që ka lujtë në ligën e parë të FC Grenhenit. Ja një shansë nga Mërgimi. Penalti për FC Ilirin. Po si çdo që do të merrim sa drejtu është lëndu shumë. Ai jashtë çdo të çka. Duket Gzan Mustafi është një lojtar provoj shumë të madhe edhe që e merë përgjësin për me shutu këtë penalti është një përgjësi shumë e madhe por masi e mërë topin ma merë mendja dhe që ka vetë besim te për shumë në këtë gjujtje se pe kësajna gjujtje dëmvaret shumë se dirien shumë i rëndësishëm këtë gol. Ja shkoj në tifozet me festu këtë gol, se është me dëvërtet shumë gol i rëndësishëm. Tepër. Këtë rezultat dhe kualifiku është FC Liria për në ditën ligë interregionale edhe nuk besoj që tani më do të alishojmë për dore këtë rezultat se si që popin nga fillimi e kanë udhëheqë, e kanë dominu lojën deri tani e bon për fatkeq një gabim dëvogël që i kushtoj një gol për nuk besoj që do të përsërisin apet njëti një gabim. Mustafi është u bote për shumë për lojen e shënoj edhe golin për edhe shumë dimon si para si mas dhe me dhonë non stop e kia ti ku është topi është edhe ky edhe si shtash edhe më herët e morë për gjithësin e penaltis që më varet shumë për këti goli një kompliment te për të madhë për Egzonin për provoja e bëndë vetën si që gjithojnë me të vërtet ka provoj te për të madhe është një lojtar me kvalitet të e për të lartë. E
Rimenja do më dhënë me këtë gol do këtë u vendos kampionati. Bravo Krapi Muzaj. Ja pa shiqusë në ruar 3-1 është e udhëheq lojën FC Iliria, edhe kjo do të thotë që do ngjitemi në ligën në dytë interregionale. Spak, lojën e ka në dorë.
Zavencim nga FC Liria, 70 minutë është për Massimiliano Bianco, e të futin në fush Klevis Haziri. Është një lojtar shumë i ri, 17 vjeçar, dhe 3-4 lojat e fundit që ka lujt për ekipin e parë të FC Lirijës, me të vërtet është një talent jashtëzakonisht i mirë. Dhe po ja japin edhe njëherë shansën trenerët për me tregu kualitetin e vetë, se kom është një djalë i ri me të vërtet me një kualitet shumë të madh. Tani si thash edhe më herët, nuk duhet, FC Liria nuk ka nevojë më të rrezikoni, se tani më nuk luan rol rezultati kundra Fulenbachit edhe FC-rit Holcit. 3-1 rezultati këtu në Bellah për në favor të FC Lirijës. Nuk ka nevojë hiç me riziku më tepër. Ja dhe Albania Hiu, kapiteni i ekipit. Kam besim shumë në këtë ekip, si janë me të vërtet një ekip me karakter shumë të madhë, dhe nuk besoj që do të japin këtë pejdore këtë rezultat. Shanste për e mirë për FC Lirien. Kalon, kalon, kalon.
Që është në rrasë që shif një dhe vetë koha me dëvërtet shumë e keqe. Tëni është në sulë me FC Bellahu, nuk dojnë në dërzumi këtë rezultat. Zavëndësim nga në FC Ilirijës për Purim Raimin hinë në loj Shkoreti Rok ndojnë me forcu mbrojtën më shumë se janë minutat e fundit që nuk dojnë të rizikojnë më shumë ekipi FC Ilirijës edhe normal ashtu duhet se rezultatin ne kanë te për të mirë, 3-1 rezultat në minutat e fundit, edhe më mirë, po thash si që se e ka merë, kemi trenjera me provoj shumë të madhe që i din këtë gjëra, se kjo nuk është vetëm një loj e thjesht, po është një loj që ka shumë do me thonje për klubin e FC Ilirijës. Puta, puta, puta! Viva!
Një shurë nga, si shtash me herë të dhefë, se Belohi nuk do më të dërzohet me këtë rezultat. Dhe pravon shansat e veta që ka e kanë. Shans për një faul për tjerën e FC Lirisë që është pingu. Klevisi. Është mirë, më pëlqen në fakt loja FC Lirisë që nuk ka nevojë me reziku shumë, faktikisht me kundërsulme si kur kjo shansë që ishte tani. Nëse vjen edhe një shansë jetër për me ndryshu rezultatin 4-1, pse jo, por jo me reziku, se nuk i kena nevojën. Thank you.
tifozët këta minuta tifunit dojnë mi motivu lejtartën me shumë të jathire emrat e tyre. Shifni që qësë është me vërtet shumë shi ashtu ra në stadionin e Bellahit, por tifozët që mbështesin FC Lirin nuk mungojnë as në kohët e këqija. Klasën e ti që e ka. Në fakt, mi këshirë këtë minutat e fundit, me dërket mbrojtja e FC Bellahut e ka pas shumë vështirë të ndaloj në mënyra korekte lojtarët, sulmuesit e FC Lirijës, më shumë me faula, se janë do lojtarë me kvalitet shumë të lartë, me dërket një shpeci të e për të madhe. Si që të regoj maherët edhe Massimo, Nazimi, Mërgimi kanë një shpejtësi të e për të madhe. Për një komplet për këtë ekipin, me të vërtet kanë bërë një punë shumë të mirë, nuk kanë reziku shumë. Faktikisht si që kemi pritë që si do të përgadisin trenerët ekipin për luën e sotme. Dhe në kondicion në Korabi, Korabi Nuzaj. Bellahu për Klevisi me sukses e kryin këtë detyr. Yeah, yeah.
Jeden z rungav cíli Riengar Korapionuze por Nukarin tedy te portieri. Za Mustafi a Petr Dragoj kdo smetička jako. Já myslím, že mrdím sadrýho naše tětory mými džuajtě. Vëtëm e këta minutat e fundit, sekundat e fundit shihet me dërtet që e kanë meritu në këtë fitore dhe e kanë meritu në ligën e ditin të regionale për mundgjit. Kam bërë një loja zakonisht mirë, nuk kanë reziku shumë. FC Ilirijës kundra FC Bellahuit me rezultatin 3-1 edhe gëzimi lojtarëve shihet tepër i shumë ngjitja në ligën e ditin të regionale na nga Siri Blu ja urojmë fitoren FC Ilirijës ngjitja në ligën e ditin të regionale dhe suksese në të ardhmen qish kam pas drejt tani për një vit kam pas suksese shumë të mëlloja në gjithën e ligën e dytë, e fitun kupën e Sëllotunit, me këtë lujo në gjithën edhe në ligën e dytë interregionale, një sukses historik për klubin e FC Ilirijës nga Sëllotuni, me të vërtet i kam bo kresh shqiptarët krenar me këta sukseset që i kam pas në këtë vit. Na nga Siri Blu ju përshëndesim dhe edhe njëherë urime FC Ilirijës klubi trenerave kryesijës shqiptarve të kanton Sëllotunit ju urojmë suksese edhe në të ardhmen.
Ne shikues të radhë televizionin Zyri Blu, përshëndetje kudo që jeni. Këtu kemi këto djelmoshat cilët kove të fundit janë duke bërë histori këtu në Sallatun. Do thotë është FC Iliria, urime nga zemra fitoria e sot që kishit me një vërtet angazhim jashtëzakonisht madh dhe FC Iliria në ligën e dytë interregionale. Gëzuar dhe urime. Atëre pra, ndjej knashtësin që këtu pranë me kom një ekip jashtëzakonisht mirë, një ekip cilët kanë treguar tërë sezonin një angazhim vërtet tepër suksesshëm dhe në fund edhe kupa po tregon se këta djelmosha po të njëjtin vit dy kupa aq të mrekullueshme pranë vetës, ku nga zemra në emër të RD Televizionit Syri Blu ju urojmë fitore dhe sukseset në të ardhme. Pranë me e kom edhe zotin Raim Dakaj nga kryesia e klubit FC Iliria. Zotin Raim, urime për zemërta dhe suksesin të ardhme. Qka mundesh në thush sot pikrisht për këtë fitore të klubit? Falënderit, përshëndetja edhe nga ona jonë, nga kryesia FC Iliris. Kjo fitore sot ishte me të vërtet jashtëzakonisht e rëndësishme, për arsye se gjatë sezonit ishim shumë herë në vendin e parë, kështë edhe në fundi arritim qëllimit. Falënderit. Këtu pranë me, faleminderit edhe për juve, këtu pranë me kom edhe zotin Jashar Ajdini, kom edhe Pepin, zotin përparim me Regjepi, dy trajnerët cilët e tregun vetën se vërtet angazhimi i juaj edhe kurorzua me fitore dhe kupat që po shifen këtu pranë dyja. Si eci puna e ndeshjes sotit kur dhije se ishte në loj me shi dhe... A ju frikoshit se ndoshta do të ndikojën rezultatin edhe tereni i lagët? Ne përgatitëm këtë luaj se dhejtë një luaj rëndë. Ne e dishim se është një luaj luajt për kejtë ose ase. Kejtë sezona vinte në pitje këto 90 minutat se kemi përgatitë të luaj. E në këto tigrat në basmi e këto e më përgatitë për kejtë situatat. E në këto e kanë ditën e kanë luajt luajnë si e para pamë, ne para kësa luaj si mund shkone e luaja. Edhe njërë në fond të lutën koncentruhu të në Manson e tregum se jënë më të vërtet me njërës me 4 zemra, 5 zemra, njërës që jetojnë për shqiptarët, kanton Sallatun, njërës që jënë për Shqiponjën me edhone në shpirë. E ne kanë meritu këtë sukses. Atëri, urojmë nga zemra, fitoren. Zoti përparim Regjepi, si trenerë si qëta dhe Jashar Ajdini, këta qune kanë meritu e këtë kupë edhe kupën pare një mujit dhe thëtë në kupën e Sallatunit. Si e përshkruni lojnë sot? Keni pritë ndoj një rezultat ndo shtë matel, apo si ishte përfundimit e kjo? Spari përshëndes, nëmën të ekipës. Këtë lojnë, si ta, kolegrien. Në këna pritë që të shkojmë ati të fitojmë dhe i të zërë me Ritolzin. Edhe këtë dëshmi që ka më konë zërë, për këtë djemë të absolut, për të di kupat që janë para neve kanë meritu, kanë përnu shumë, në gjdo konë, në gjdo bore, shi, kjo ekip tonat i ka meritu. Do të këto ekipa të regojnë rezultatin me këto dy kupa që për një vit ngritin një ligë më lartë, të fitojnë kupën dhe të vazhdojnë kupën me sigurie dhe herëve tjere do të përbalëmi rrëthëndeshje së kupës, ndoshta si që keni cekë edhe herën e kalume do tjetë FC Bazeli, presim me gjithë kjef. Të pysim edhe kapitenin e ekipit si e ciloja sot. Njerë du më falenderu juve për firjen, falenderit i këtë ekipës. Falenderit. Unë lojnë e kam ndi shumë mirë nga tifost për datë flamurin matë mirë në botë që a kemi, ma zgolli që a kanë du. Du mi falenderu shumë. Unë për fillim e kam di se do t'i marrëmi të dy kupë. Fillim të sezonit. Këto kupa i keni marrën dhe i keni meritua. Unë i urojnë nga zemra suksesën të ardhmen që edhe vitin tjetër mos them dy po të pakten edhe një të fitojmi. Atë kryesorën. Falimderit. Unë i kisha lutë që atë mikrofon të cilin ju e keni ndorë të ja japim lojtarve mbrapa dhe prezentohet si cili me emër mbi emër,
Të kemi pastaj në arkivën e radio televizionit. Apo, po që se keni për të plëcu diçka ndo njëri nga ju, atëre lirisht në thoni. Mergim së dri, në fëcë lëri. Parëm dërë në rëgjë. Korabja nuzaj. Të miri me atë. Ajo është tifozi, tani që e ka mikrofonin, shikues të nderuar, ajo është tifozi kryesor i klubit FC Liria. Ajo është kryetari i tifozëve, apo? Unë edhe unë ta bëj shkurt, Fekret Shaini, përshëndes juve, televizionin Siri Blu, për ftesën që ngjendon ekipin. Siç thash edhe herën tjetër, shumë besim kemi pas edhe jo do të gjem jashtëzakonisht shkëlqim në çfarëdo aspekti. Edhe plot meritum me këtë diku pa ikën. Ky pra ishte Fikret Çaimi edhe lojtari numër 12 i klubit FC Iliria. Veç nëse nuk duhet me ngajt me këta jam. Lidon Rëgjepi, FC Iliria. Rok Shkoreti, FC Iliria. Dashnim Sulejmani. Anton Thoqe. Klevis Haziri. Zendeli Burak. Egzon Mustafi. Michal Obrecht. Ardan Lugaliu. Calvin Corti. Bianco Massimiliano. Raimi Burim. Ardi Polisi. Eleze Nazim. Kedi Hasan. Burim Shashiri. Zemorina. Atëre pra, shikues të Radio Televizioni Syri Blu, kjo ishte ekipi i klubit FC Iliria, ku edhe sot dëshmoi me këtë fitore se janë të gatshëm edhe për ndoshta edhe diçka më tepër sa vetëm se për këtë ndeshje. Për Parim Rexhepi, është klubi komplet këtu apo mungon ndonjë lojtar? Komplet. Komplet. Gjed. Vesh një është në pushim. Do thot njëri në pushim është. Ata kena liru me shku. E keni liru, okej, okay, pa. Zoti Dakaj, në thuani, qka e pret klubin FC Iliria? Ta është në të ardhën. Në të ardhën, klubin FC Iliria e pret një sfid jashtë zokën ishte madhe, si që dime dhe gjithë që në ligën e dytë interregionale, do të në pres shumë punë e madhe, nga gjithë aspekt, aspekti organizimit, aspekti i kualitetit, kështu që besoj që edhe pse do t'i kemi sfidat e maja, me këtë ekip, me këta lojtarë, do t'i arrisim qëllimit që më s'paktë të jesim në ligë. E shikues të Radio Televizionit Syri Blu, kjo është FC Iliria, si që cekëm edhe pak më herët në vitin 2016 bëri histori në kanton Cëllotunit, bëri histori edhe në Zvicër, është ekipi parë shqiptar i cili për një vit fiton edhe dy kupat që shifen më të mirët në Cëllotun, por edhe në Zvicër. Keni ndonjë bashkëpunim ndonjë klub atje tek ne në Kosovë, apo keni një marrëdhënie bashkëpunimi si motra me ndonjë klub, apo mendoni të keni? Në moment nuk kemi diçka kështu konkrete, po na vazhdimisht bashkëpunojmë me klubet atje, po diçka konkrete nuk kemi që ti kemi bashkëpunimin kështu të afërt, se jemi pak larg, kështu që bashkëpunimin e bëjmë më shumë me klubet shqiptare që janë në Zvicër. Atëre pra, ju uroj një bashkëpunim për në të ardhmen, për teleshikues të Radio Televizionit Syri Blu. Këtë interviu të lini me duke zhvilluar, tash pas lojës, komplet ekipi janë vërtet të lodhun nga loja, nuk do t'i ndalim këtu shumë. Ishte kjo një prezentim i kupës, një prezentim i fitores sotit, që në emër dhe gjithve edhe publikut atje, ju dëshirojmë suksesin të ardhmen, dhe do t'ju ndjekim hap pas hapi aty ku do t'jeni, do t'jetë edhe Syri Blu. Do t'i ndëgjojmë vetëm se nga një koment edhe të Zotit Raim Dakaj, Jasharit, Pepit edhe të kapitenit. Pra dhe njerë, ju falendojmë shumë për intervjistën, ju falendojmë shumë për angazhimin e televizionit Syri Blu, që çdo loj vjen neve edhe në gjizojnë me kamera. Mundësish, po. I falenderoj gjithashtu edhe lojtarët me angazhimin e tynëve që më të vërtet me këtë angazhim jashtë zakonshëm që i arritëm këtë qëllim,
I falenderoj gjithashtu edhe shikuesit që pa ata edhe motivimi i lojtarëve nuk do të ishte aq i madh sa i tash, po ashtu I falenderoj edhe gjithë antarët e kryesisë së fundi të gjithë që japin kontributin për FC Ilirinë, e falenderoj shumë. Atëherë edhe për kryesinë pra, një dëshpërfitje. Unë personalisht vendin e parë I falenderoj këtë antarët e FC Ilirisë, Siri Blu, po se po, shumë falimender për këtë, e në një special falimender vlajtim për parimit, që tre vjetë punojmë bashkë, është kemi pas situatat shumë të ronda, kemi pas situatat mira, kemi qajtë, kemi qonë vetë, kemi qonë me qertë, Asë njësë kemi u besim se di mrejmë që këto dhjene, ne të kemi dhonë fjallën se ne dhe t'i bjena të di ku për të tërë, ne kemi mbajt fjallën e në manëson që duhen trenerat me nuk pas këshu tigra si këto që I kemi mbas neve. Këto napin motivim me ne, kanë besuin ato me ne, e kanë pak këto ndërin tonë, e në faliminderë, gjemë këjtëve, faliminderë që më përkëmë. Për parim? Nga në jemë që ishta vëllavi jemë, falimdoj juve, Siri Blum, falimdoj nga zemra këto djemë më bropa që jemë, se pa këto nuk ishte edhe në emunshme këto bukollat një marë. Falimdoj tifost që kemi matë mirë që egzistojnë në Zvicër këto, që në gjdo lojnë, në gjdo trening në mbështetin këtë ekipë. Falimdoj shkoqefin Raimin, që e ka mëncu edhe këtë ekipë që e këna deshton e dhe jashori, kryesin dhe... Shka me thonë ma shumë? Ta dëgjojmë edhe kapitenin e ekipës shka përna thotë. Faleminderit për thirrjen pi ekipës, edhe du me thonë, I kemi dy trenjera matë mirë, kejt kantonit në Zvicër, faleminderit pi kejt e ekipës. Edhe ti fost faleminderit shumë, për çdo lojë që vinë. Edhe për sport shefin, që për herë vjen në bon motivim, faleminderit. Atëre pra, shikues të radio televizionit Syrit Blu, ta Djelmosha e prezentun vetën, njerit, mesajin e dhanë dhe dy trajnerët me kapitenin dhe me zotin Raim Dakaj. Po ashtu, ne me siguri e radhën tjetër do të merim edhe me kryesien, e nga se vetëm se për FC Ilirinë që të shofim planet e në tardhmës. Une I falemdroj nga zemrë, ju dëshiroj suksese dhe shikust I përësiti shqytjone FC Ilirinë se javlem. Falimderit shumë për tjetër. Atëre që kuesë të ndërruar e deri në emisionin e radhës miru pafshim. Faleminderit dhe gjithë mirat. Faleminderit.